Jemi kthyer sërish në studio ku tani do të lidhemi direkt me regjisorin e filmit The Albanian Virgin apo Virgjëresha shqiptare, rrugtimin e të cilit e kemi ndjekur që në emisionet e para të Aflex. Ky film ka qenë pjesë e disa prej festivaleve të filmit në botë, si ato të Varshavës, Ostend e së fundmi edhe në Kaburg të Francës. Për të na shpalosur më shumë rreth kësaj dhe këtij rrugtimi, jemi në lidhje direkte me regjisorin Bujar Alimani. Përshëndetje Bujar dhe mirë se erdhe në Aflex. Përshëndetje. Së pari, desha të pyes, si u bëjnë të ndiheni tërë këto arritje që sapo i përmenda, pasi që ju keni fituar edhe dy çmime në Varshavë për filmin Virgjëresha shqiptare? Po, është një kënaqësi shumë e madhe që filmi vijon të shkojë për festivale ndërkombëtare. Dhe përfaqësohet gjuha jonë shqipe, përfshirë të dy vendeve tona, edhe Shqipërinë edhe Kosovën, sepse filmi siç e dini është një bashkëprodhim prej Gjermanisë, Belgjikës, Shqipërisë dhe Kosovës. Kështu që të përfaqësohemi densisht këto festivale ndërkombëtare nuk e kam parë ndonjëherë, vetëm si një sukses tim, edhe pse jam shqiptari i Shqipërisë zyrtare, le të themi, po patjetër që e kam përfshirë dhe jam ndjerë shumë krenar edhe për Kosovën, aq më tepër që Kosova po them këto me që jeni media në Kosovë. Kosova ka bërë një po thyse revolucion në kinematografi, do më thënë në gjithë të arenën evropiane dhe në botë, filmi i Kosovës, kinematografia i Kosovës është bërë tash po fenomen, kështu që unë mendoj që në vijim të kësaj, edhe The Albanian Virgin është një fitore dhe është në vazhdim e këtyre sukseseve të shtullaja të gjithë kinemas tonë, dhe asaj të Kosovës edhe asaj të Shqipërisë. Filmi si që thate dhe juve ka bërë premierë botërore në Festivalin e Varshavës, ku ka marrë dy çmime, më pas në Ostend të Belgjikës, ku ka marrë çmimin e publikut, ishim para një jave në Blue Mountain Festival në Kanada, të ashtu vazhdojmë në Kaburg të Francës, urojë që të dalë mirë, sepse filmi në Francë është në top 6 filmat e përzgjedhur me shumë kujdes nga juria, dhe vetëm 6 filmat gjatë e konkurrojnë për çmimin e madh. Kështu që në këtë prizëm ndihem shumë krenar. Do të vijnë edhe festivale tjera që do t'i mësoni në vazhdim. Edhe ne ndihemi krenar njësoj për ju. Po tashmë e dim që temën që është thellën filmi Virgjëresha shqiptare, që ka në qendër burneshat, të cilat që në kohë të ndryshme kanë sakrifikuar jetën e tyre duke jetuar në, le të themi, si burra deri në fund të jetës. Çka ju shtyhet që të trajtoni një temë të tillë në filmin Virgjëresha shqiptare? Po edhe njëherë në këto viset tona dhe këto në botë, jo vetëm në vendet e shumë civilizuara, por kudo në botë, në vendet edhe të pazhvilluara, sepse bota është e gjithëve, është edhe vendeve të zhvilluara, është edhe vendeve që tentojnë të zhvillohen dhe tentojnë drejt progresit. Pra, çështja e gruas, çështja e emancipimit të gruas, është një film për femër, është një film kundër dhunës së grave, të femrës. Kështu që në këtë kuptim vendosa të bëj regjinë filmit, sepse filmi në fakt është një mesazh shumë i fortë për paqen edhe për emancipimin edhe edukimin e gruas. Mbetet gjithmonë kontemporan, pra tema është gjithmonë evidente, është temë që djek vazhdimisht. Aq më tepër që edhe në vendin tim që Shqipëria ka vazhdon të ekzistojë edhe në një pjesë të zonave rurale, dhuna kundër femrës, shumë gra trajtohen keq, punohen nga bashkëshortë të tyre apo nga pjesë të veçantë të shoqërisë. Kështu që mendova që duke folur, le të themi, për të shkuar, nëse duke mashkas nga një temë të shkuarës, do mund të flasim shumë mirë për problemet e tanishme. Kjo ka qenë arsyeja kryesore që më ka shtyrë. Edhe një film tjetër për femër, jam shumë i kënaqur që rreth 70% e filmave të mi, si dhe të shkurtër, janë për emancipimin e gruas. Jam shumë sensibël në këtë pikë. Si ka qenë pjesa hulumtuese sa i përket ekranizimit të filmit, që ekranizimi të jetë sa më i saktë kësaj historie? Filmi, mund të them që në një pjesë të madhe të tij është pothuajse një trajtim të realizmit magjik, që do të thotë
po i kthem dhe pyetje sue sa i vërtet është apo sa ulumtime ndihmojnë. Ulumtime ndihmojnë, por që ka momente tutje ne nuk mbetëm të burgosur e gjithë stafi në një trajtim po thjesht dokumentaresk ose 100% të vërtet të gjës. Pra e kemi lejuar veten, unë kam lejuar veten që si tu është nga ana e kreativitetit të jem si për ngjarjeve, pra e themi të edhe të fluturoj paktes, pra ti trajtojmë qoftë nga ana e kostumeve, qoftë nga ana e skenografisë, apo edhe shpesh edhe karaktereve, edhe të marrëdhënieve në një realizëm tjetër i cili është mbi realizmin që dim ne, pra mbi realizmin 100% të vërtetës. Pra kemi lejuar se ndryshe do të ishte një film si gjithë të tjerët. Mendoj që duke xhiruar në Shqipëri dhe në Kosovë, filmi u xhiruar në dy vendet, ne kemi tentuar drejt ngritjes së dekoreve ose rehabilitimit, rregullimit të lokacioneve të shtëpive të cilat i gjetëm, t'i çojmë në një pikë të jashtëzakonshme nga ana piktoreske, nga ana e dekorit. Kështu që ju do ta vini re kur shihni filmin, se sa shumë është punuar me këtë gjë. Do të thonë, jo vetëm t'i shkojmë në realitetin, por edhe ta t'i kalojmë atë. Nuk e dini se sa e më qartë. Po, dhe përmes këtij realizmi magjik që përmendet përmes kësaj fryme, a keni arritur që të përçoni krejt atë që a keni menduar më anë këtij filmi? Po, patjetër, unë jam shumë i lumtur sepse filmi vetëm nëpërmjet kësaj fryme do mund të konkuroj sot denjësisht në botë. Që do thot akoma dhe nga ana e kamerës është kujdesur shumë, ne kemi gjuar me dy kamera me Steadicam, gjithashtu kemi gjuar me një teknologji të jashtëzakonshme të cilët për hir të vërtetës na e ka siguruar produksioni gjerman. Kështu që filmi është një cilësi tepër të lartë, po jo vetëm artistik, por edhe teknik. Nuk kemi asgjë mangut gjithë filmave që akumulojnë sot paketat më të mira digjitale në botë. Po sa i përket realizimit, cila do të thoje se ishin sfidat dhe përparësitë që keni pasur gjatë realizimit të filmit? Po të krijoje figurën e një protagonisteje në një mënyrë të tillë që të ishte e ndryshme nga të gjitha ato burnesha që ne kemi parë deri më sot, qoftë në filmin artistik, qoftë në dokumentar. Këtë sigurisht e realizuam në përmjet aktores Rina Krasniqi, që është aktore e Kosovës, e juaj, po dhe jona. Në fakt, të tregoj një fakt interesant, Rina ne kemi pasur musafirët të parë këtu në Netflix, dhe tema e parë që kemi zhvillu ka qenë për filmin The Albanian Virgin. Po, ne bëmë audicion edhe në Shqipëri dhe në Kosovë, kështë që një pjesë me madhe aktore në fakt janë Kosovës, nuk është exact 50-50, por është paka shumë 60-20%, 60% janë aktore janë aktorë të Kosovës, me cilë do nga patë fatin e matë që të knajsin e madhe që të punoj që nga Astrid Kabashi, tek Albanukaj, tek Greca Palaska, Aurita Agushi, Rina Krasniqi, Shkurte Sulemani, Mimoza Azemi, Valmir Krasniqi, po, do të më falin se kam arruar, sepse fatru me Bunjaku, po, i ka patë një kast mjafte pasër. I ka patur në kastin tim edhe kam ndjerë prej tyre një respekt jashtëzakonshëm sa akoma dhe sot unë e ndjej, sinqerisht, unë ndjej për shumë bosh, një respekt shumë i madhë, më bëhet më shumë respekt në Kosovë në fakt se sa në Shqipëri, po kjo është tem tjetër. E lëjmë për një herë tjetër. Ne shqiptarët jemi jo, në përgjithësi, do të kam ndjerë respekt shumë të madhë nga aktorët e Kosovës. Kështu që në këtë kuptim sfida e madhe ka qenë që të arrinim të përmbushnim kryesisht aktoren, e cila ishte një aktore e re dhe duhet të interpretonte tre mosha të veçanta. Momentin e vajzërisë së eshme, momentin e bërjes burnesh dhe atë të moshimit, të plakes, le të themi, s'mund ta them plakje, po të një moshe të kaluar të saj, pas viteve 90. Kështu që kjo është një sfidë shumë e madhe, jo vetëm nga ana e grimit, por nga ana e një interpretimi i cili së pari do të vinte nga psikologjia dhe nga e brendshmja e aktores së saj, vetëm nga make-upi. Kështu që mendoj që Rina akoma
akoma po endet dhe uroj shumë që nga Kabur të marrë çmim. Sepse e meriton për te. Edhe ndoshta në festivalet e tjera, por ka bërë figurë të jashtëzakonshme, një peshë e madhe të cilën ajo e mbajti. Një peshë protagoniste të cilën ajo e përçoi me sukses. Me një optimizëm të jashtëzakonshëm, me një entuziazëm e palodhur asnjëherë. Unë nuk e kam thënë ndonjëherë, por gjithë rastin tek juve që ti dëgjoj rinë ato gjëra. Besoj se do. Kjo ka qenë një sfidë e madhe. Të tjerë pastaj kanë qenë pasuese të kësaj, sepse nëse lideri është mirë, besoj që të gjitha të tjera vinë mirë. Duke si ke pasur një eksperiencë të mrekullueshme me kasën e aktorëve, po si është pritur filmi nga audienca, pasi që tani më është shfaqur në vende të ndryshme filmi The Albanian Version? Është unë mendoj për shumë, është shumë e çuditshme se si në Varshav kemi marrë çmimin e Jurisë dhe çmimin Ekumenical, që është një çmim që jep Vatikani, por është e dytë që e marr në Varshav. Unë kam marrë përpara me delegacionin të njëjtin çmim, kthehem pas 2 vitesh dhe marr me The Albanian Virgin, që do thotë që filmi përçon mesazhe të paqes, si do thotë, me sa duket që kjo gjë ka funksionuar. Në Ostend të Belgjikës marrë çmimin e publikut, përsërisht është publiku ai që dashuron filmin, që e përçafon, që ka votuar më shumë, kanë votuar më shumë njerëzit, shumë çmim i rëndësishëm. Në Blue Mountain Film Festival pati një rezonancë të jashtëzakonshme dhe një feedback nga kanadezët. Drejtoresha e festivalit e ka prezantuar filmin në fund të tij, me lotë në sy dhe tha, më kërkoj të falur, më falë tha sepse unë e kam parë një laptop kokë si që përzjedhin filmat, por sot e pash në ekran të madh dhe kuptova fuqinë e tij. Janë këto gjëra që të mbeten në kujtesën tënde pasi filmi ka mbaruar, dhe e vetmja gjë që ti pret prej filmit, prej punës tënde, është që ajo të komunikojë me spektatorët, me shikuesin, me publikun. Shpresoj shumë që edhe në Francë çdo festival është një test, siç e shikoni. Ne kemi ndërkohë jemi në 4 festival të tjerë të mbyllur, por do t'ja themi kur të vi koha, apo kemi marrë konfirmim me zyrtarin, festivalet të rëndësishme. Kështu që mendoj që funksionon. Mendoj që filmi funksionon. Do të thonë transmeton mesazhet edhe komunikon me publikun. Pra, unë jam shumë i lumtur për këtë. Po, pra në pak fjalë, si do ta përshkruaje të gjithë këtë rrugtim që filmi ka pasur në festivale dhe akoma, siç e përmendët edhe ju, akoma do të vazhdojë rrugtimi i filmit në festivale të tjera. Në pak fjalë, si do ta përshkruani tërë këtë ndjenjë? Po, unë më tepër çdo sukses i filmit herë pas here përposa sankte të mëdha që ti ke kur e nis këtë projekt, për të realizuar çdo projekt. Dhe ky përfundon atëherë, fillon kur filmi fillon dhe komunikon me publikun, u shkon dhe arrin suksese të ndaja, ti jep një qetësi të jashtëzakonshme. Mm-hmm. Një qetësi të jashtëzakonshme sepse ne testohemi vazhdimisht kur bëjmë punë, kur bëjmë filmat. Testohemi nga e para, edhe sikur 90 vjeç të shkoj unë dhe të bëj film, sërish do të testohem nga zeroja me publikun. Çdo punë është një fillim nga zeroja. Kështu që edhe një herë jam më së i qetë që në një karrierë time, në filmin tim të katërt të gjatë, ndihem shumë i stabilizuar. Ndihem në një vlerë konstante të stabilizuar. Filmi sërish shkon në festivale, filmi sërish shkon, suksesi i filmit sërish komunikon me publikun, gazetat sërish shkruajnë kritika. Kështu që është një lodhja është harruar. Është filmi i parë që ne kemi luajtur shumë të vështira, ka qenë tepër ftohtë. Po çojshim që herët që xhironim në të dy ka qenë vap në kush shumë tmerr dhe shumë ftohtë në dimër, ftohtë padrushëm, temperatura 5-6-9-0. Megjithatë të gjitha këto harrohen. Ti je në një kënd të botës në paqje me veten dhe në paqje me punën tënde, me puna jote tashmë është bërë shkuar sepse në vi janë projektet e reja që vijnë. Por gjithsesi është një këmban e mirë. Si ato kambarat e Krishtine me në vitë rri që japin një lajmë të mirë. Çdo festival kështu e kam konsideruar gjithmonë. Një qetësi më e madhe, një qetësi akoma më e madhe, një vërtetim edhe njëherë e një pune të madhe, jo vetëm timen, por të gjithë njerëzve, të aktorëve, të stafit, të cilët ndihemi mirë me njëri tjetrin, pas kemi bërë diçka si përfundim. Kaq. Dhe çdo sukses është sërish këmba jote në gradën 0 për filmin tjetër. Sërish nga e para, sërish nga e para. Kështu që
E kur jemi te kjo këthim para ne bujar të shvojmë gjithmonë aktiv sa i përket projekteve filmike, a jeni duke punuar momentalisht në ndonjë projekt tjetër? Jam duke përfunduar një dokumentar për dëshmit e 20 vajzave të lindura dhe të rritura në internimet komuniste. Ato janë të shpërndarë në gjithë botën, është një, prapë është një projekt për femrat. Dhe kam sigurisht kam gati një projekt të qartë kinematografik tjetër, por të shohim, ju e dini se sa vështirë është ndonjëherë kur duhet të hapen këto konkurset për qendrat e filmit që ne të aplikojmë. Dhe është një procedurë burokratike që ja kemi marrë dorën edhe presim. Sigurisht. Mirë mos të prisnim. Në raport me këtë për shumë dokumentare që kam xhiruar, nuk kam pritur, nuk kam aplikuar askund. Kam marrë kamerën, stafin tim dhe e kam bërë. Jam një njerëz që punoj dhe një krijues që punoj shumë, që dua të prodhoj shumë. Do të prodhoj jam në moshën time, mendoj të mirë fizike ku njeriu dhe artisti mund të prodhoj. Pa pushim sot mjetet e digitalizimit ka bërë të mundur dhe më të lehtë punën tonë, kështu që të ankohemi vazhdimisht vetëm për para dhe vetëm për fonde dhe vetëm për kur ti akoma me një celular në 4K apo me një kamerë të thjeshtë mund të bësh një dokumentar, mund të xhirosh një film të shkurtër, është tepër e mundur. Kështu jam i diskutuar i pankuar asnjëherë dhe me përpjekje që derisa të vinte të hapin aplikacionet, unë mund të kem bërë një film dokumentar. Kjo është filozofia ime. Dhe ne me nxit presim që të shohim projekte të tua të ardhshme. Këtu bujar unë dua të falenderoj shumë që ishe pjesë e Afliksit sot dhe që pranua ta realizojmë këtë intervistë. Me të vërtetë ishte kënaqësi. Ju falenderoj unë juve. Përshëndetje nga New York. Të përshëndesim edhe ne shumë.